edhe një vend jo të pasur si Yri. Në kuadër të muajit sensibilizues për luftën kundër kancerit të gjirit, Lëvizja Demokratike e Gruas zhvilloi mbrëmjen e Seintes, një aktivitet informues në dobi të grave shqiptare. Pasur që ti bashkohet pjesës sensibilizimit, pra po mundohemi që të mbushim çdo hapësirë të lënë nga institucionet shtetërore në luftën për jetën. Në luftën për shëndetin ka vend për gjithë. Gjithkush e ka një rol. Ndaj edhe mesazhi im për ju sot është që gjithkush që ka mundësi të mundohet pa pushim të sensibilizojë se parandalimi është fjala kyçe, parandalimi është shpëtimi i jetës së grave. Paneli ishte i përbërë nga personalitetet të fushës së mjekësisë dhe jetës publike. Moderatorja e emisionit Boom Fiori Darda foli pa dorashka për historinë e kancerit të gjirit në familjen e saj. Është vërtet një tmerr jo vetëm për personin që është i prekur nga kanceri i gjirit, por edhe për familjen. Për fatin tim të keq, familjes time, unë me këtë smundje jam jo nëpërmjet mamas sime dhe kur smuret nëna në shtëpi, duket sikur të smuret gjithë shtëpia, smuret gjithë familja. Me premtimin se aktivitetet të tilla do të mbahen për gjatë 12 muajve të vitit, Lëvizja Demokratike e Gruas ofron seriozitet në mbështetjen e luftës kundër kancerit të gjirit dhe atyre grave të cilat u kanë mbijetuar betejës së vështirë me sëmundjen.